O poshtë një zot këqyrne Klan Serbien, drejt për drejt ish ambasadori amerikan, 44 vetë të këqyrë live. Thash, këqyre, badihava e keni, o Klan Serbia, kote keni, bani propagandë minutën e fundit, sot doni, po 44 vetë ju këqyrin, o pisa, o të shkula, kote keni, sot doni munoj me ul Albin Kurtin, ai ka me shku me 72 deputet, kysmet. Nuk ka qare pa mëri 72 deputet, ose 74. Ama jo Klan Serbia, munohej sot moni, o të bosha, sot moni, ama kote keni, se Kingu është King, ka lind nona King, edhe nuk ka kush, zoti aj naltja ka dhonë, ju për vaqicat e Klan Serbijës nuk moni, kote keni, badihava e keni.